Një muzeu holandez ka gjetur një vepër arti e përbër nga dy kanaçe birre bosh, pasi një pjestari stafi të hodhi aksidentalisht në koshin e plerave, duke menduar se ishin thjesht plera. Vepra e tituluar, të gjitha kohët e mira që kaluam së bashku nga artisti francez Alexandre Lave, duket në shikim të parë si dy kanaçe birre të hedhura dhe të gërvishura. Megjithatë, një vështrim i afërt tregon se ato janë në fakt të pikturuara me dorë, me bojra akriliku dhe kërkojnë shumë kohë dhe përpjekje për t'u bërë, sipas muzeut. Por vlera e tyre artistike nuk ishte e dukshme për një punonjës pastrimi, i cili i patë lëna në një sallë dhe i hodhi në kosh. Një zëdhënës e muzeut LAM në liste të Holandës Perëndimore i tha AFP-s se veprat e artit shpesh lihen në vende të pazakonshme, siç ishte edhe ky rast në dy shemene e sallës. Ne përpiqemi të befasojmë vizitorin gjatë gjithë kohës, tha ajo. Kur kuratori e ekspozitës ishte kthyer në punë pas një pushimi të shkurtër, kishte vënë se kanaçet ishin zhdukur. Ajo i gjeti ato në kosh mbeturinash, pikërisht në momentin kur koshi po zbrazej. Tani e kemi vendosur veprën në një vend më të përshtatshëm, mbi një bazament që të mos ketë më ngatresa, tha zëdhënësja e muzeut. Ajo madje pohoi se drejtuesit nuk kishin as atë mbetje me punonjësin e pastrimit, i cili sapo kishte filluar punë në muze, pasi ai thjesht kishte menduar të bënte punën e tij.